Një ngjarje rëndë u shënua pas ditën e së mërkurës në Dipër, ku një imitur i moshës 13 vjeç u gjeti mbytur në liçenin e fshatit Shumbat. Ishte vllai i të miturit ai i cili denoncoi në komisariatin e Dibrës humbjen e 13 vjeçarit, duke thënë se prej disa orësh nuk ishte kthyer në banesë. Shërbimet e policisë nisën kërkimet për të gjetur 13 vjeçarin, por fatkeqësisht të pajet. Trupi i tij u konstatua pas 2 orësh kërkime në liçenin e fshatit, ndërsa dyshohet se mbytja ka qenë aksidentale. Në operacionin e kërkim shpëtimit morën pjesë familjarët e banorët e zonës, të cilët thanë se për herë të fundit e kishin parë të miturin pranë liçenit. Trupi i pajet i 13 vjeçarit u dërguan në morg, ku pritet të kryhet ekspertiza për të kuptuar nëse mbytja ka qenë apo jo aksidentale. Nga këshyre paraprake, në trupin e të miturit nuk ja konstatuar shenja dhune apo dëmtime të tjera. Momentalisht nuk dihet nëse ai ka qenë apo jo i shoqëruar me ndonjë bashkëmoshatar, por pritet që kjo të zbardhet nga policia dhe prokuroria e Dibrës. Duke vlerësuar rritjen e normave të interesit nga ana e bankave shëndrore, drejtoresha menaxhuese e Fondit Monetar Ndërkombëtar, Kristalina Georgieva, ka thënë se është ende herët që ato të rikthehen në nivelet që kanë qenë. Sipas saj, pritshmëritë për rënien e tyre janë se do të ndodhin para vitit 2025. Bankat shëndrore kanë vepruar me vendosmëri, në mënyrë të koordinuar. Ne po shohim kreditit ku inflacioni po bie. Bankat shëndrore duhet të mbajë kursin, sepse nëse ato kthehen para kohës nivelin e mëparshëm të normave, atëherë inflacioni mund të bëhet problem për rritjen e një periudhe më të gjatë kohore. Disa ekonomistë dhe institucione parlamentojnë bankat qendrore për shkaktrimin e një recesioni global, duke këmbgulur në rritjen e normave të interesit. Analisti dhe njohësi i zhvillimeve politike në rajon Dushan Janjiç ka folur për raportimin disa ditë më parë në Komitetin për Punë të Jashtme të Senatit Amerikan, ku Derek Chollet dhe Gabriel Escobar ju përgjigjen pyetjeve të senatorëve rreth situatës së sigurisë në Ballkanin Perëndimor dhe procesit të dialogut Kosovë-Serbi. Sipas Janjiç, ajo çfarë ka më shumë rëndësi të interpretohet nga deklarimet e Chollet dhe Escobar është konteksti. Amerika është e ngopur nga lojrat e Prishtinës dhe Beogradit, deklaroi analisti serb. Duke folur për asociacionin e komunave me shumicë serbe, Janjiç u shpreh se po të ishte në pozitën e ekspertit kosovar apo qytetarit të Kosovës, do të ishte i shqetësuar për atë që ai e quan loj dhe propagandë me modelet e reja të asociacionit. Sipas tij, mesazhi politik i Shëbaz dhe Escobarit është edhe që të ndalojnë këto lojra. Njohësi i zhvillimeve politike në rajon deklaroi gjithashtu se SBA është e shqetësuar për sigurinë në veri, tani dhe pas 1 qershorit, dhe u shpreh se lista serbska mund të organizojë protesta masive dhe ngritje barikadash. Nga kjo pike kuptoi emisarin Escobar, amerikanët janë tepër të shqetësuar që procesi normalizimit është afër fundit, por nuk po funksionon, u shpreh Janjiç. Zëdhënësja e Ministrisë së Punëve të Jashtme ruse, Maria Zaharova, ka dënuar shërbimin ushtarake të NATO-s në Kosovë, duke e quajtur atë si një akt nxitje tensionesh me përmbajtje antiserbe. Zgjedhja e Kosovës, fokusi kryesor i tensioneve në Ballkan, si lokacion për manovra në shkallë të gjerë nga ana e Aleancës Veri Atlantike, është një tjetër dëshmi se shërbimi ushtarake është nxitje kundër Serbisë dhe përmbysje e bazës themelore për zgjidhjen e krizës së Kosovës, deklaroi Zaharova. Ajo shtoi se SBA-ja dhe aleatët e saj në mbulesën e deklaratave të reme për forcimin e sigurisë rajonale po minon qëllimisht stabiliteti në këtë pjesë të Europës, duke mprehur linjat e ndarjes dhe duke çuar gjithnjë më shumë popullsinë vendase në prag të konfliktit dhe duke fryr atë me propagandën se kërcënimet vijnë nga jashtë, në këtë rast nga Rusia. Ne e dim se sa përpjekje po bën Perëndimi për të detyruar miqtë tan serb të heqin dorë nga bashkëpunimi me Rusin. Presioni ushtruar ndaj tyre është i paprecedent, tha Zaharova, duke komentuar edhe takimin e Dodik me presidentin rus Vladimir Putin. Presidenti i Republikës Serbska Milorad Dodik tha në një fjalim në forumin e sigurisë në Moskë se pas luftës Bosnia e Hercegovina u bë një eksperiment dhe koloni, pa respektuar historinë dhe të drejtën ndërkombëtare. Sipas tij, populli serb ishte viktima e parë e procesit hegemonist të faktorëve perëndimor dhe NATO-s. Dodik theksoi se sot e gjithë politika ndërkombëtare është në një dinamik të përshpejtuar dhe se po krijohet një rend multipolar me struktura të reja pushteti, dhe beson se Bashkimi Evropian është një vasal de facto i Shteteve të Bashkuara të Amerikës.
Milorad vlerësoi se përpjekja për të krijuar një arkitektur të veçantë të sigurisë europiane të pas luftës së ftohtë nuk ka përfunduar, sepse, siç tha ai, koncepti i sigurisë europiane nuk mund të ekzistojë në mënyrë autonome krahas NATO-s dhe projektit gjeopolitik transatlantik, në të cilin shihet vetëm Europa si një bastion i fortë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë reaguar ndaj liderit të serbëve në Bosnjë, duke thënë se akuzat e këtij fundit janë absurde dhe me qëllim të keq. I dërguar i posaçëm i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar, vlerësoi se marrveshja për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës është një arritje e madhe dhe se ajo paraqet një hap historik përpara në zhvillimin e marrëdhënieve mes Serbisë dhe Kosovës. Në një intervistë ai u shpreh se nuk sheh arsye pse marrveshja për çështjet e mbetura të mos arrihet deri në fund të verës. Për këtë çështje ka folur dhe eksperti amerikan Alon Ben Meir, i cili u shpreh se e kupton shqetësimin e Albin Kurtit për krijimin e një republika serbska, pasi Vučić nuk do pranojë që ai të themelohet në përputhje me kushtetutën e Kosovës. Eksperti amerikan shpreson që krye diplomati Bashkimit Evropian Josep Borrell do të sjellë një dokument të cilin do nënshkruajnë edhe Kurti dhe Vučić, pasi sipas tij kjo do të jetë mënyra e vetme dhe më e sigurt për zbatimin e plot të asociacionit. Ndër të tjera, Alon Ben Meir shton se kryeministri Kurti ka të drejtë kur dyshon te presidenti serb se po dredhon ndaj marrëveshjeve të arritura. Presidenti Avios Osmani ka deklaruar se është Kosova pala e cila ka më shumë presion në dialogun Kosovë-Serbi. Ajo u shpreh se pala serbe po përkëdhelet, kurse Prishtina po dëshmon vlerat e saj europiane dhe jo vetëm. Ka presion më shumë për Kosovën se sa për Serbin, që është për të ardhur keq, sepse Kosova është vend 100% pro-amerikan, pro-sundimit ligjit, është shembull i demokracisë në rajon dhe mëtej. Tani në raport i jemi në top 3-shën për sa i përket zhvillimit dhe sundimit ligjit, kurse Serbia e një shtet autokratik që bashkërëndit politikën e saj me Rusin, po meret me të mirë, ajo po përgdhelet, tha Osmani. Ndër të tjera, presidentja shtoi se presioni nuk duhet fokusohet e Kosova, pasi duhet të sigurohet që asnjë zhvillim të mos e prek sovranitetin e shtetit ton. Kjo nuk do të thotë që presioni të fokusohet e Kosova, sepse janë bërë shumë koncesione për gjatë viteve, dhe duhet të sigurohemi që se cili hap të mos e prek teritorin dhe sovranitetin ton, deklaroi presidentja Osmani. Presidenti serb Aleksandar Vučić ka reaguar ndaj të dërguarit të posaçëm të SBA-s për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar, në lidhje me deklaratën e tij se Amerika është në pritje të propozimit të Prishtinës për asociacionin, për të ripërtërir materialin dhe për të lezuar se çfarë shkruhet në marrëveshjen e Brukselit. Lezo se çfarë është shkruar në marrëveshjen e Brukselit dhe anekset e saj në parim. Autoritetet e Prishtinës nuk kanë asnjë autoritet apo kompetencë, tha Vučić, teksa dhe ka folur për vendosjen e flamurit të Kosovës në ndërtesën e komunës në pjesën veriore të Mitrovicës. Ai ka paralajmëruar se Prishtina nuk është e interesuar për asociacionin. Duke komentuar deklaratën e Borrell në lidhje me refuzimin e Serbisë për t'i vendosur sanksione Rusisë për shkak të intervenimit ushtarak në Ukrainë, presidenti serb tha se diplomati i Bashkimit Evropian ka të drejtë. Serbia është e vetmja që nuk ka vendosur sanksione ndaj Rusisë, tha Vučić, por theksoi se Serbia është e vetmja që bën politikën e saj në mënyrë të pavarur.